Zoti i don ata që dhurojnë me gëzim. A ka kund fjallë matë kanëshme se kaqë? Me dhuru me gëzim, dhe me thonë me dhuru pa frikë, pa nërojtje, pa me dyshje, me dhuru pa bindin se që thuka me bua tjetëri me këgja që dhurova, me dhuru pa fiksime, pa preokupime, por me dhuru me zemër të lirë, sepse një zemër e lirë e hapën në jetë është një zemër e cila transmeton rreze mirësijet e dashnijet. A keni taku në herë kësi personash që dhurojnë me gëzim, ose të mrekullueshëm janë. Janë të mënë si ato lullet voglat e cila qilin, por janë kaq këndshme, kaq të bukra, për arsye se farën e tyre të mirësisë së mbrëmshme nuk e kanë lënë për mu kalp kot e me shku kot, me shku huq, por e kanë kalpsit vetëm për i kjo gjo, për me dhuru, e kur dhurojnë bahen të mahniqëm. Të dashtën, e thamë prapë e kam e thanë gjithmonë, jeta që Zoti na ka dhënë nuk është tepër e gjatë, prandaj të mos jeni egoista, nuk e meriton.